Puthja që ndryshoi gjithçka. Mbrëmja kishte rënë ngadalë mbi qytet, si një perde e rëndë që mbyllte një skenë të mbushur me tension. Dritat e oborrit ndriçonin fytyrat e tyre, por askush nuk po i shihte vërtet. Të gjithë ishin të zënë me mendimet e veta, me xhelozitë, frikërat dhe dëshirat që nuk guxonin t'i thoshin me zë të lartë. Dolce qëndronte pak më larg, me duart në xhepa dhe zemrën që i rrihte fort. Nuk ishte natyrë që të shfaqte ndjenjat hapur, por ajo që ndjente për Limin ishte më e fortë se çdo mburojë që kishte ndërtuar. Kishte kohë që e ndjente se diçka po ndryshonte mes tyre. Heshtjet ishin bërë më të gjata, shikimet më të thella. Limi ishte aty, përballë tij. E qetë në pamje, por brenda një stuhi emocionesh. Ajo e dinte që ajo mbrëmje nuk do të ishte si të tjerat. Diçka do të ndodhte. Dhe ndoshta nuk kishte më kthim pas, Alba i shikonte të dy nga afër. Që prej ditës së parë, kishte ndjerë një lidhje të veçantë me Limin. Jo domosdoshmërisht dashuri, por një nevojë për ta pasur afër, për të qenë ajo që zgjidhej. Çdo buzëqeshje e Limin ndaj Dolce ishte si një thikë e vogël në zemrën e saj. Ajo përpiqej ta fshihte xhelozinë, por sytë nuk dinë të gënjejnë, çfarë po ndodh mes tyre? Mendonte Alba, ndërsa shtrëngonte duart nervozisht, Dolce bëri hapin e parë. U afrua drejt Limin, ngadalë, sikur të kishte frikë se mos prishte diçka të brishtë. Zëri i tij ishte i ulët, pothuajse i dridhur, duhet të flasim, Limi ngriti sytë dhe e pa drejt e në sy. Në atë moment, bota përreth u zhduk. Nuk kishte më Alba, as drita, as zhurma. Vetëm ata të dy, e di, tha ajo qetë. Edhe unë, heshtja ra mes tyre. Një heshtje që fliste më shumë se çdo fjalë. Dolce ngriti dorën, sikur të donte ta prekte, por u ndal për një sekondë. Ajo sekondë dukej si një përjetësi, Alba i pa të gjitha. Pa afrimin. Pa shikimin. Pa atë moment që po ndërtohej para syve të saj. Zemra i rrahu fort. Frymëmarrja iu bë e rëndë. Dhe pastaj ndodhi, Dolce u përkul lehtë dhe buzët e tij prekën ato të Limin. Puthja e parë. E butë. E pastër. E sinqertë. Një puthje që nuk kishte nevojë për shpjegim, koha u ndal, Limi mbylli sytë, duke u dorëzuar ndaj ndjenjës që kishte kohë që e mohonte. Dolce ndjeu sikur më në fund kishte gjetur vendin ku i përkiste, por për Albën, ajo puthje ishte fundi, gjunjët iu drodhën. Gjithçka rreth saj filloi të rrotullohej. Zhurmat u bënë të largëta, si të vinin nga një botë tjetër. Dora i shkoi në gjoks, jo. Pëshpëriti, por askush nuk e dëgjoi, sytë iu mbushën me lot. Një hap prapa. Pastaj edhe një tjetër. Trupi nuk e mbante më. I ra të fikët, zhurma e rënies së saj theu momentin, Alba. Bërtiti dikush, Dolce dhe Limi u ndanë menjëherë. Dolce u kthye i tronditur, ndërsa Limi u zbeh në fytyrë, Zot. Çfarë kemi bërë? Tha ajo me zë të ulët, të gjithë u mblodhën rreth Albës. Dikush i solli ujë, dikush tjetër thirri ndihmë. Alba qëndronte e shtrirë, e pafuqishme, me fytyrë të zbehtë dhe buzë të dridhura, kur hapi sytë, pamja e parë që pa ishte Limi. Dhe pas saj, Dolce, lotët i rrëshqitën nëpër faqe, e pashë. Tha me zë të dobët. Gjithçka, heshtje, një heshtje e rëndë, plot faj, ndjenja të pathëna dhe pasoja që sapo kishin filluar. Ajo puthje nuk ishte thjesht një moment dashurie. Ishte një vijë ndarëse. Para dhe pas saj, asgjë nuk do të ishte më njësoj. Puthja që ndryshoi gjithçka, mbrëmja kishte rënë ngadalë mbi qytet, si një perde e rëndë që mbyllte një skenë të mbushur me tension. Dritat e oborrit ndriçonin fytyrat e tyre, por askush nuk po i shihte vërtet. Të gjithë ishin të zënë me mendimet e veta, me xhelozitë, frikërat dhe dëshirat që nuk guxonin t'i thoshin me zë të lartë. Dolce qëndronte pak më larg, me duart në xhepa dhe zemrën që i rrihte fort. Nuk ishte natyrë që të shfaqte ndjenjat hapur, por ajo që ndjente për Limin ishte më e fortë se çdo mburojë që kishte ndërtuar. Kishte kohë që e ndjente se diçka po ndryshonte mes tyre. Heshtjet ishin bërë më të gjata, shikimet më të thella. Limi ishte aty, përballë tij. E qetë në pamje, por brenda një stuhi emocionesh. Ajo e dinte që ajo mbrëmje nuk do të ishte si të tjerat. Diçka do të ndodhte. Dhe ndoshta nuk kishte më kthim pas, Alba i shikonte të dy nga afër. Që prej ditës së parë, kishte ndjerë një lidhje të veçantë me Limin. Jo domosdoshmërisht dashuri, por një nevojë për ta pasur afër, për të qenë ajo që zgjidhej. Çdo buzëqeshje e Limit ndaj Dolce ishte si një thikë e vogël në zemrën e saj. Ajo përpiqej ta fshihte xhelozinë, por sytë nuk dinë të gënjejnë, çfarë po ndodh mes tyre? Mendonte Alba, ndërsa shtrëngonte duart nervozisht, Dolce bëri hapin e parë. U afrua drejt Limin, ngadalë, sikur të kishte frikë se mos prishte diçka të brishtë. Zëri i tij ishte i ulët, pothuajse i dridhur, duhet të flasim, Limi ngriti sytë dhe e pa drejt e në sy. Në atë moment, bota përreth u zhduk. Nuk kishte më Alba, as drita, as zhurma. Vetëm ata të dy, e di, tha ajo qetë. Edhe unë, heshtja ra mes tyre. Një heshtje që fliste më shumë se çdo fjalë. Dolce ngriti dorën, sikur të donte ta prekte, por u ndal për një sekondë. Ajo sekondë dukej si një përjetësi, Alba i pa të gjitha. Pa afrimin. Pa shikimin. Pa atë moment që po ndërtohej para syve të saj. Zemra i rrahu fort. Frymëmarrja iu bë e rëndë. Dhe pastaj ndodhi, Dolce u përkul lehtë dhe buzët e tij prekën ato të Limin. Puthja e parë. E butë. E pastër. E sinqertë. Një puthje që nuk kishte nevojë për shpjegim, koha u ndal, Limi mbylli sytë, duke u dorëzuar ndaj ndjenjës që kishte kohë që e mohonte. Dolce ndjeu sikur më në fund kishte gjetur vendin ku i përkiste, por për Albën, ajo puthje ishte fundi, gjunjët iu drodhën. Gjithçka rreth saj filloi të rrotullohej. Zhurmat u bënë të largëta, si të vinin nga një botë tjetër. Dora i shkoi në gjoks, jo. Pëshpëriti, por askush nuk e dëgjoi, sytë iu mbushën me lot. Një hap prapa. Pastaj edhe një tjetër. Trupi nuk e mbante më. I ra të fikët, zhurma e rënies së saj theu momentin, Alba. Bërtiti dikush, Dolce dhe Limi u ndanë menjëherë. Dolce u kthye i tronditur, ndërsa Limi u zbeh në fytyrë, Zot. Çfarë kemi bërë? Tha ajo me zë të ulët, të gjithë u mblodhën rreth Albës. Dikush i solli ujë, dikush tjetër thirri ndihmë. Alba qëndronte e shtrirë, e pafuqishme, me fytyrë të zbehtë dhe buzë të dridhura, kur hapi sytë, pamja e parë që pa ishte Limi. Dhe pas saj, Dolce, lotët i rrëshqitën nëpër faqe, e pashë. Tha me zë të dobët. Gjithçka, heshtje, një heshtje e rëndë, plot faj, ndjenja të pathëna dhe pasoja që sapo kishin filluar. Ajo puthje nuk ishte thjesht një moment dashurie. Ishte një vijë ndarëse. Para dhe pas saj, asgjë nuk do të ishte më njësoj. Limiti e sheh Albën direkt në sy, me një shikim të vendosur dhe të qetë, dhe i thotë me një ton që nuk lë vend për keqkuptime, Alba, dëgjo mua mirë. Nuk më mban peng ti mua. Unë jam shpirti i lirë, dhe nuk ka askush që mund të më kontrollojë ose më ndalojë të jem vetvetja. Unë nuk kam ardhur këtu për ty, nuk kam ardhur të lidhem me ndonjë presion ose pritshmëri. Unë jam vetvetja, dhe çdo gjë që bëj, e bëj për lirinë time dhe për atë që ndjej brenda. Ai merr frymë thellë, dhe zëri i tij dridhet pak, jo nga frika, por nga intensiteti i emocioneve që ndjen, Shiko, çdo gjë që kam bërë deri tani ka qenë e ndërtuar mbi ndjenja reale. Mbi atë që unë jam. Nuk dua të lëndoj askënd, dhe nuk dua që dikush të ndiejë se e kam penguar ose kontrolluar. Unë jam përgjegjës për veprimet e mia dhe për mënyrën si i përjetoj gjërat, dhe dua që të kuptohet kjo pa keqkuptime. Unë nuk jam këtu për të bërë dikë tjetër të ndiejë faj ose përgjegjësi, sepse kjo nuk është mënyra ime e të jetuarit. Limiti e sheh Albën për të parë reagimin e saj, dhe vazhdon, më i qetë por i vendosur, ti mund të kesh pritshmëri, mund të mendosh që unë duhet të veproj ndryshe, por kjo nuk funksionon kështu. Unë jam i lirë të zgjedh rrugën time, të vendos për ndjenjat e mia dhe për mënyrën se si jetoj jetën time. Nuk ka asnjë pengesë, nuk ka asnjë lidhje që të më kufizojë. E kupton këtë? Unë jam i lirë, dhe çdo vendim që marr, është zgjedhja ime. Ai bën një pauzë, duke lënë kohë që fjalët të zënë vend në mendjen e Albës, dhe pastaj vazhdon duke treguar se çfarë do të thotë kjo liri për marrëdhënien, kjo nuk do të thotë se nuk kam respekt ose ndjenja, por do të thotë se nuk mund të lidhem në një mënyrë që më kufizon. Çdo marrëdhënie që kam, çdo lidhje, duhet të jetë mbi respekt dhe mbi zgjedhje të lirë. Nëse nuk e kupton këtë, atëherë do të kemi keqkuptime, sepse unë nuk mund të shndërrohem në dikë që nuk jam vetëm për të kënaqur pritshmëritë e dikujt tjetër. Limiti i afrohet më pranë Albës dhe zëri i tij bëhet më i butë, më i sinqertë, unë nuk dua të të lëndoj. Nuk dua që të mendosh se kjo është arrogancë ose ftohtësi. Është thjesht mënyra ime e të jetuarit. Shpirti im është i lirë dhe nuk mund të mbahet peng nga askush. Çdo gjë që bëj, çdo zgjedhje që marr, ka të bëjë me atë që jam brenda meje. Nëse e pranon këtë, mund të jemi të qetë me njëri-tjetrin. Nëse jo, atëherë duhet të kuptojmë që nuk mund të ndryshoj asgjë për këtë pjesë të qenies sime. Ai merr një frymë të gjatë dhe vazhdon të sqarojë se kjo liri nuk do të thotë mungesë respekti për të tjerët, liria ime nuk do të thotë se nuk kam ndjenja. Nuk dua të kujdesem, ose nuk dua të jem pjesë e jetës së dikujt tjetër. Do të thotë se çdo veprim im është i ndërgjegjshëm dhe i lirë. Nuk mund të shndërrohem në dikë tjetër për të kënaqur pritshmëritë ose kërkesat e dikujt. Kjo është mënyra ime e të jetuarit dhe nuk mund ta ndryshoj këtë. Ai sheh sytë e Albës dhe e ndjen se fjalët e tij po prekin mendimet dhe ndjenjat e saj. Pastaj vazhdon, më i qetë, por me vendosmëri të pandryshuar, e di që mund të jetë e vështirë të kuptohet, sepse njerëzit shpesh duan të mbajnë dikë pranë, të kenë kontroll mbi zgjedhjet e tij. Por unë nuk jam dikush që mund të mbahet peng. Unë jam vetvetja. Dhe kjo është pjesë e imja që nuk do ta humbas kurrë. Kjo është arsyeja pse duhet ta kuptosh dhe ta pranosh, në vend që të përpiqesh të më ndryshosh. Sepse nuk mundesh, dhe nuk duhet. Ai mbyll rrëfimin me një ton më të butë dhe të reflektuar, Unë dua që çdo gjë të jetë e qartë mes nesh. Nuk ka pengesa, nuk ka pritshmëri të detyruara. Unë jam i lirë, shpirti im është i lirë, dhe çdo gjë që ndodh, ndodh mbi zgjedhje dhe respekt. Nëse e pranon këtë, atëherë gjithçka mund të jetë e qetë dhe pa tension. Nëse jo, atëherë duhet ta dimë që nuk mund të ndryshojmë natyrën e dikujt tjetër. Kjo është ajo që jam, dhe kjo është ajo që nuk mund të ndalet. Ai i lë Albës hapësirë të reagojë, të thotë mendimet dhe ndjenjat e saj, duke e bërë bisedën të dyanshme, të thellë dhe reale. Fjalët e Limitit mbeten të qarta, të fuqishme, dhe vendosja e tij për lirinë është e pakthyeshme, por gjithmonë e shoqëruar me respekt dhe sinqeritet.